Një incident ka ndodhur në Florida, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos pas ngjarjes shumë të rënde në Texas, ku një adoleshent vrau 19 fëmijë dhe 2 mësues. Bëhet fjalë për një fëmijë 10 vjeç, ashtu sikur se shihet nga pamjet e transmetuara nga mediat amerikane, i cili i kishte bërë një kërcënim, ku thoshte që do të gjuante me armë për të vrarë njerëz në shkollë. Dhe sikur se shihet, me një herë ka reaguar policia në Florida dhe fëmija 10 vjeçar janë vendosur prangat. Sikur se vjetre, është drejtuar drejt makinës së policisë, shoqëruar nga një nga forcat e policisë dhe, sipas informacioneve, ndodhet në polici, aty ku po merret me pyetje për rastin dhe për atë çka ai kishte kërcënuar se do të ndodhte. Lajmi ka bërë mjaft buj, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kudo. Lajmi kryesor vjen nga policia e Floridas, e cila pas arrestimit ka treguar që nuk është momenti që ne duhet të sillemi apo të veprojmë si kriminal të vegjël. Kjo gjë nuk është për të qeshur. Ky fëmijë, pra i referohet të rastit të djalit të 10 vjeçar, ka bërë një kërcënim të rre. Dhe ai është duke marr, duke përjetuar ata është duke përjetuar pasojat e kësaj shakas. Ka thënë shefi duke thënë që do të ketë masa të rrepta sigurie dhe do të shikohet me kujdes çdo rast kërcënimi, qoftë edhe nga fëmijët. Më njëherë, sikurse u pan edhe nga pamjet, vjetre edhe një reagim tjetër i forcave të policisë në Florida, e cili ka thonë që shteti ka rregulla dhe këto rregulla duhet të zbatohen, çka është kryer dhe në rastin e këtij djaloshi vetëm në klasën e 5-10 vjeç. Më njëherë ka pasur reagime të shumta në rrjetet sociale, ka pasur shumë njerëz se cilët në fakt nuk kanë qenë dakord me këtë rast, edhe pse kujtojmë se në Texas vetëm disa ditë më parë një fëmijë tjetër 18 vjeçar ka qelluar në shkollë me armë 19 fëmijë dhe 2 mësues dhe kjo ngjarje duket që e ngredhe një herë shqetësimin e këtyre kërcënimeve të cilat mund të rezultojnë edhe me një pasojë të rëndë si ajo që ndodhi në Texas. Njerëzit kanë thënë që nuk duhet që t'ishin vendosur prangat një fëmije 10 vjeçar dhe së dyti mund të kishte një mënyrë tjetër se si ai fëmijë mund të dërgjësohej duke folur me profesionistët si psikologu e tjerë dhe nuk ishte nevojshme që të shoqërohej në polici sikurse ka ndodhur në rastin konkret. Por nga ana tjetër ka pasur dhe shumë qytetarë të shqetësuar për këtë ngjarje, të cilët kanë thënë që kërcënimet e kësaj natyre qoftë edhe nëse vinë nga fëmijët, duhet të kontrollohen dhe të shihen me kujdes, sepse rastet e tilla kërcënime të cilat ndoshta mund të jenë të rreme ose ndoshta jo, ose në rastin e kaluar, mund të sillin pasoja fatale.